Shuhet pedagogu i njohur Olta Gjaçka jep lajmin e hidhur dhe prek me mesazhin e ndjerë. Trishtim dhe dhimbje pas lajmit për largimin nga jeta të profesorit të dashur. Ish-ministre e mbrojtjes Olta Gjaçka ka ndarë në rrjetin social një lajm të hidhur për ndarjen nga jeta të pedagogut të Akademisë së Forcave të Armatosura Agim Sulaj. Gjaçka i shpreh ngushëllimet e sinqerta familjes, miqve dhe të afërmve të tij. Gjaçka thekson se Sulaj me shumë përkushtim kontribui në përgatitjen e brezave të tërë ushtarakësh dhe punoi me shumë profesionalizëm. Ja dhe mesazhi i Gjaçkës. Trishtim dhe dhimbje pas largimit nga jeta të profesor Agim Sulajt, një prej pedagogëve më të vjetër dhe më të vlerësuar të Akademisë së Forcave të Armatosura, pata nderin të punoj me të, për një prej projekteve që ai kishte aq shumë për zemër, akreditimin e AFA, si vetmi institucion i arsimit të lartë për mbrojtjen dhe sigurinë në vend. Mirënjohje dhe nderim për pedagogun që me shumë përkushtim kontribui në përgatitjen e brezave të tërë ushtarakësh dhe punoi me shumë profesionalizëm për atë që Akademia e Forcave të Armatosura është sot. Ngushëllimet më të sinqerta familjes, miqve dhe kolegve. Faleminderit për shërbimin.